Zotë një hoqë, shumë faleminderit për kurën për intervistë. Të regum që jem të rinjek pak me vëmendit tashme që Zotë një Skobar tha që këto javë pritën në zhvillin me sej përket dialogut. Ti që shpo e shef, në më prej përvojës tane, a jem në të farë 12.55 orën pak para se më bo, ose 11.55 që i bjen edhe 5 minuta para se me nërshkru marveshe, diska? Unë jam i bindur se mas në kociatëve në vjenë. Dhe mas shpadhe se pavrasis 2008-ën, ndoshtë është momenti me historik që ka aktualisht Kosova, nëse e kam parasysh që është një koordinim dhe vendosmëri amerikane, ku vetë sekretari i shtetit Blinken është i angazhuar, kancelari gjerman Scholz dhe presidenti francez, të cilët duan që në kontekstin e një mungeset të përheshme të paqës në Balkan, ta mbyllin temën tonë me Serbi. Dhe mendoj që kjo kërkon mbrenda Kosovës një vullnet politik, një vedije politike, edhe një vendosmëri për ta mbyll raportin tonë me Serbi. Ideja është që qeveria është në balë krejt kësaj. Përmendon vullnet politik edhe për opozitës për një bashku qeverisë me ndihmu me një farë forme? Në ne, mendoj që kryeministri Kurti është ai i cili e ka besimin e plot të qytetarëve dhe është boshti kryesor i dialogut Kosovë-Serbi. Jo vetëm se e ka marrë shtetin e madhe qytetare, po për faktin që njerëzit e besojnë kryeministrit Kurti. Si më thonë, marrveshja varet prej qëndrimit të ti, si kryeministër i Kosovës, se ku është vendin e këtë proces, dhe natyrisht që parti tjera në opozitë, këtu po flasim për Partinë Demokratike të Kosovës, do duhej ta mbështesin procesin, me që PDK është parti nacionale, dhe kur i thu vetës parti nacionale, e mbron interesin nacional, dhe interesin nacional i Kosovës mbrohet në dialog me Serbin duke përmbyll shtetësin. Së dyti, dialogu dhe shtendërtimi i Kosovës është trashëgimi politike e Partisë Demokratike të Kosovës, edhe subjektet tjera, por na kemi qenë qendër të vendimarrjes politike, dhe unë mendoj që këtë trashëgimi politike duhet jo vetëm ta mbrojmë, po duhet ja japëm një kuptim të ri politik, se të rejti duhet jem partner serios me partneret tanë përëndimur, për dhe këja ka qenë shdo herë parti pro përëndimure, pro amerikane, pro evropiane, dhe dialogu është proces. Vazhdu shumë i tyre. I vazhdu shumë i tyre. Dhe se fundit është absurde nëse merë pjesë në reformën e sistemit të drejtësisë të vettingut, merë pjesë në reformën zgjedhore, se çfarë ligji zgjedhor duhet këtë Republika Kosovës, dhe të mos merë pjesë në takim me Albin Kurtin për një temë e cila është në hierarhitë të temave më lartë, se sa këto dhe cila ka të bëjë me interesin nacional. Do në mendoj që këtë sjellje politike duhet ta
reflekton Partia Demokratike e Kosovës, do ta reflekton e gjithë elita në Kosovë, edhe politike, edhe mediale, edhe ekonomike, se nëse ne e humbim një shans të tillë historik, jam I bindur që kjo shans historik nuk mund të rikthehet Kosovës shpejt. Kryeministër nuk u befasova fare nga mënyra jo serioze e ftesës për takim të premten, e cila erdhi pa përmbajtje, pa agjendë, pa protokoll. Një çështje kjo e juaja që fillimisht më bëri të dyshoj edhe në vërtetësinë e ftesës, për shkak të përbuzjes së etikës së komunikimit institucional. Vetëm pasi kërkuam sqarime, kuptuam me një fjali përmes emailit se bëi fjalë për një temë shumë serioze, siç është dialogu Kosovë-Serbi. Por pa asnjë detaj konkret e pa specifikuar asgjë. Po ja rikujtoj që s'keni asnjë arsye që të na ftonin takime për çështje teknike. Ndërsa kur të ketë diskutim konkret për marrëveshjen finale, ne do të jemi aty. Ka ditë që në opinionin publik flitet për një dokument që ju e keni në tavolinë rreth marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve, të ofruar nga partnerët ndërkombëtar të Kosovës. Por ju po e fshehni këtë fakt për institucioneve dhe për qytetarëve. Po ashtu, ju nuk po i tregoni as elementet e atij dokumenti dhe as pozicionin tuaj në këtë çështje transishme për të ardhmen e Republikës së Kosovës. Është shqetësuese mungesa e vazhdueshme e transparencës për jush dhe çësja jo serioze që mbani për një temë kaq serioze. Siç e kam deklaruar edhe në shumë raste të tjera, Partia Demokratike e Kosovës do ta mbështesë një marrëveshje finale që ka si bazë njohjen e ndërsjellë dhe ruajtjen e rendit kushtetues të vendit tonë. PDK asnjëherë nuk ka ikur nga përgjegjësia shtetërore dhe kur nuk do ta bëjmë këtë. Por për tema të tilla, për vendime të mëdha, ju së pari duhet të bëheni serioz dhe ta kuptoni se vendi I diskutimit nuk është një zyrë, por është salla e kuvendit të Kosovës, sepse kuvendi I Kosovës është adresa e popullit. Prandaj, diskutimet që keni menduar për të premten në zyrën tuaj, ju ftoj që t'i bartni në kuvend. Nëse për shkak të ndjeshmërisë së procesit kërkoni kujdes të shtuar, e rrjedhimisht diskutimin seancë të hapur të kuvendit nuk është I preferuar për ju, kjo mund të bëhet edhe në një seancë të mbyllur, ashtu siç e parashet ligji, por me kushtin që pavonesë do të dilni dhe do t'i tregoni qytetarëve se çfarë keni ndërmend të bëni dhe se cili është pozicioni juaj për dokumentin e përfolur lidhur me marrëveshjen Kosovë-Serbi. Shihemi në kuvendin e Kosovës. Në gjë vështë të thirëzojmë pak, në më thonë, javën e kaluar me këtë takimi që thirë I Kurti, shkoj vetëm zotë Haradinaj, nuk shkoj PDK-ja, nuk shkoj LDK-ja, por një javë pak më herët ai ka posë disa vedje në të cilat PDK-n a kën, LDK-n e qënë si shkatrus të shtetit. Dikush e përdor argumentin që pas akuza për shkatrim të shtetit nuk I shkohet dikuj në takim. Jo po të ishi pyt, edhe pas aty në vedje, a ishtë dash PDK-ja me shku. Unë jam I bindu që dhe thotë Partia Demokratike Kosovës, ka qenë çdoherë parti e cila interesin shtetëror e ka vendosë para betejave ditore politike. Por edhe nëse shkon në takim, duhet t'ja përmend edhe videot. Duhet t'ja thotë qëndrimin qartë në takim, edhe për videot, edhe për betejën e tij të dytë, të cilën e bën raport me zotin Thaçi, zotin Veseli dhe të tjerët të cilët janë në Hagë. Edhe të njëjtë të thu në opinion publik. Por unë nuk mendoj që do të thotë ne do të duhej ta vazhdojmë politikën e inatit në një kohë kur amerikanët, gjermanët, francezët, Perëndimi dhe Evropa është bashkë për të mbyllë temën tonë me Serbi. Qysh po qëndrojmë raport ty të bjen pak më shumë për shkak edhe të përvojës tonë edhe të kontakteve personale me spektrin diplomatik. Që është qëndrën Kosova karshi ndërkomtarve? Pra ata që realisht vendosin negociata, a në shohin ma si partner serios ma shumë neve, apo realisht shtetin e Serbisë? Iniciativa fundit e Gjermanëve dhe Francezëve, e cila fol për barazit e shteteve, e cila fol për kartën e OKB-s, e cila fol për njohje reciproke të sovraniteteve, po plani do duhet bëj publik dhe thuhet, të regon që Kosova, për shkak të faktit që nuk kam rritë që ta normalizoj
raportin e saj në Serbi të arrijë njohje të ndërsjellë. Faktin që ka çdo ditë tension në veri të vendit, faktin që situata në rajon është shumë fragjile, duan që realisht ta mbyllin këtë temë. Dhe unë mendoj që përtej asaj se si kanë mund të ta shohin qeverinë e Kurti para një viti, si një qeveri e cila vetëdijshëm e ka izolu vetën, këto javë të fundit duan që të ketë afate kohore dhe ka afate kohore, duan që të kenë shpejtësi të re, duan që të kenë qëllimet e mëdha dhe Kosova trajtohet si vend i barabartë. Por nuk është që në raport me qeverinë Kurti na shohin pak më ndryshe, në kuptimin pak më dopt, pak më sherragjile, themi kështu në gjuhën e popullit. Sepse rastin e fundit e patëm kur ishte përfaqësuesi BE-s këtu, momentin që u nis për Beograd, zotni Kurti e mori një vendim për punën e targave, për punën e letër njoftime me vendosë dhe një letër shtesë, pra rrugës duke shku në Beograd, zotni Lajçak, ja vendosi do kushtet reja Serbisë. Po dhe një element që partnerët tanë, do të thotë edhe Amerikanët edhe Evropianët nuk e kuptojnë qeverinë Kurti, është që qeveria Kurti duke marrë veprime si për targa dhe duke marrë veprime tjera taktike populiste, ma shumë pijep rëndësi përdorimit të dialogut për të arrit mbështetjen e mbrëmshme politike në vend, se këto janë gjitha veprime teknike, taktike, se sa komponentës afatgjate dhe marrëveshjes së madhe. Prandaj edhe vizita e Skobarit, vizita e Lajçakut, qëndrimet e Blinkenit, qëndrimet e Scholzit dhe Macronit, është me lëviz realisht prej menaxhimit ditor të krizës dhe të tensionit në veri, në një marrëveshje më afatgjate. Kjo do të varet tash se çka do të bën qeveria Kurti dhe si do të cilin se lanë. Plani franko-gjerman që po thuhet nuk është dalë të tamon i vullosën ose diçka si dokument, po si përmbajtje. A ke pas shansë me po realisht dokumentin në original? Unë kam pa do tëtë, po. Unë kam pa dokumentin, e kam lezu në tërsi. Nuk është i njëti me ato që janë botuar në disa mediat në Kosovë. Frima mund tjetë e njëtë, por se si e kam kuptu në planin franko-gjerman, i cili kam shtetet të plotë amerikane, është që duan që të levizin Kosovën drejt antarësimit në NATO, partneriteti përpaqe dhe planive primit, si planive primit për drejt antarësimit në NATO, janë hapat të parë. Njohja e 5 vendeve të BE-s, antarësimin e Këshillit të Evropës dhe në disa organizatat e tjera. Nëse unë jap juve një interpretim të thjesht, plani franko-gjerman është që në këtë kohë do të duhej Kosova ta përmbyll dhe ta vulos identitetin shtetëror euroatlantik. Okay. Dhe në kohën që ne po jetojmë, kur shtetet e mëdha, sikur si Rusia, po shkelin kartën e OKB-s, po sulmojnë shtetet sovranë të pavarë dhe sikur si është rasti me Ukrainën, në pingpamjen time, më me rëndësi është ndërsimi NATO, se sa ndërsimi në OKB. Se është OKB-ja ajo cila po mbron shtete. Prandaj edhe është një lloj plani B ky, integrimit euroatlantik të Kosovës, i cili do ta dobësonte pozitën e Serbisë, i cili do ta dobësonte pozitën e Rusisë, dhe i cili mbi të gjitha do ta integronte Kosovën në zonën e sigurisë të Ballkanit Perëndimor. Dhe është e njëjta gjë sikur se ka ndodhur edhe me antarësimet e Suedisë dhe të Finlandës. Do thotë ideja është me kriju një zonë të sigurisë prej Baltikut, nëpërmes Çekisë, Slovakisë, Bullgarisë deri në Greqi, me që ne nuk e dimë se si do të jetë bota në pjesën e Evropës lindore. Zakonisht këto plane me që ke pas shansë me lexu dokumentin origjinal, lypin edhe diçka? Çka kërkojnë në këmbim të ofrimit të këtyne? Unë mendoj që plani do duhet shihet vetëm si një kornizë për qëllime të madhshme në dialog, për afate kohore, sa ka
ka afate kohore në dialog, për t'i ullë shtetin e Kosovë dhe shtetin e Serbisë si shtetë sovrane dhe barabarta në dialog, ndërsa elita politike në Kosovë, Zoti Kurti si kryeministër, partit politike opozitare, opinioni publik dhe popullin Kosovë, mund të vendosin për marrëveshjen a është e mira a keqe kur e kanë tavolinë. Unë kam qenë pjesë e negociatave në Vjenë, dhe kur kem shkuën në negociata në Vjenë, juve ju kujtohet që ka pas në atë kohë një kornizë i njoftën si dokument i grupit kontaktit. Në atë dokument nuk është folur për pavarësinë e Kosovës. Atisari, neve në takime, asnjëherë nuk na ka thënë që Kosova do të jetë e pavarur. As amerikanët, as evropianët nuk kanë bërë deklarata që pavarësia e Kosovës është qëllimi final. Po gjithë ne kemi ditë që do të arrim aty. Prandaj unë jam i sigurt që do të thotë nëse Kosova merr pjesë në një proces të tillë, që do të mërim aty ku dëshirojmë, një marveshje finale, njohje të ndërsjelt, antrasim të Kosovës në NATO, antrasim të Kosovës në organizatat evropiane, me që kjo është një kornizë vetëm mes shteteve sovrane dhe të pavarura. Dhe çdo herë negociatat fillojnë me kornizat të tila. Po, a ke mujtë me vërejtë që ka kërkuat në pi Kosovës? Sepse është një prej temave që mlehalisht duket si tem tabu se është banalizu dikur prej Kurtit në opozit që është jaza e etnicës. Ti së preferën me i thonë zaja e etnicë asociacion, po a kërkuat asociacionin në më formu pi Kosovës në këtë platformë? Qka kërkohet në dokument është që kërkohet të zbatuan të gjithë marrëveshjet e arritura deri më tash në dialog. Nuk përmendet asociacioni si i tillë, por nuk kuptohet që ka të bëjë edhe me asociacionin. Do më dhe që Kosova dhe dojtë i respektojnë të gjitha marrëveshjet të cilat e në arritu dhe me tash në Bruxelles. Pra dhe asociacionin përfshi që është një farë pike e nëzitë? Asociacionin përputhje me vendimin që ka marrë gjukata kushtetuse dhe në përputhje me arritjen e një marrëveshje e cila është marrëveshje përfundimtare e cila e përmbyll shtetësinë tonë. Besoj që është një temë e cila nuk do të duhet të ashtësër asë në Republikën e Kosovës. A mësë është kryeministri Kurti peng i deklarata atë vetë, një tube, se i përket edhe protesta, se i përket asociacionit? Unë nuk mund të di se çka mendon kryeministri i Kurti. Që është gjendja sot në Kosovë, si që është mbamendja jonë kolektive, Zajet Nica nuk ka vend Kosovë. Mirë po kjo mbamendja jonë, kjo kujtese jonë, kjo vedije jonë për kaluarën të sëllësirën e mbajmë men që të gjithë ne, duhet të transformohet në mënyrë që zajednica të naturalizohet. Pra, edhe Kosova e këtil qëfar është e qëfar e mbajmë men të kaluarën, edhe zajednica qëfar e duan të instalojnë në Kosovë, e përjashtojnë njëra tjetërën dhe nuk mund të ngjojnë të dyjat në të njëjtën kohë. Pra, zajednica në Kosovë ka nevoj për një histori të rejtë Kosovës, për një histori që vesh histori nuk është. Dhe instalimi kësoj zajednice me një gjykatë speciale që në ndryshon historinë, do të bëj që të thuhet se një mendë Serbia bëri shumë krime mbi Shqiptarët, mëse shumë të krime bëri Serbia, prandaj edhe u njoh pavarësia e Kosovës, mirë po shqiptarët i bën krimet më monstruoze, prandaj u njoh edhe zajednica për Serbë. Po mendoj që në politikë, kur jene qeveri, analiza ka një herë është paralizë. Kërkohet veprim, kërkohet vëmendje. Dhe kryeministri Kurti do duhet ta kuptonë si një moment të ri historik. Por aje kam shtetjen,
A e mund t'i prin procesit, a e ka përgjësin edhe politike dhe kushtetuse, që ta leviz dialogën me një fazë të re, dhe mundësia është vëtëm në vitin 2023, se në vitin 2024 ka gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka gjithë në Bashkimin Evropian, dhe kjo nëse nuk do të 2023-ën, ne mund të bëjmë bisedën e njëjtë 2026-ën. Do të presim atë. Se i përket asaj momentave historike, i përmenë dy, dhe mund negociatat e Vienës dhe 2008-ën në tutje, atë kujtohet në këtë momente historike, cilat kanë qenë në moment ku ju realisht është dashtë me, le të themi, me luftu me bashkësinë ndërkombëtare për me arritë që ata që e ka dashtë Kosova, si të mos në negociatat e Vienës, në moment që realisht nuk e din publiku se çka është dashtë ju me bom rana. U mendoj që na kemi qenë betej gjatë tërkohës, do të thotë prej takimit parë në vitin 2006, deri në fund të 2007-s. Delegacioni i Republikës së Kosovës ka pas betejë për çdo detaj të marrëveshjes të planit hatisorit, i cili sot është në kushtetutë të Republikës së Kosovës. Ka pas elemente të cilat janë pranu, ka pas elemente të cilat nuk e kem pranu, i kem hedhë poshtë. Si për shembull? Për shembull, përpjekjet që ka pas në të kohë Serbia, që komunat serbe në komunat me shumicë serbe në Republikën e Kosovës të kenë sa më shumë kompetencat zhëruara. Ato lidhet e famshme vertikale, horizontale, të cilat janë në planin e atisarit, më doke në pikën 9.2. Dhe atisari edhe falë vendosmërisë tonë, ne kemë një sistem kushtetus, ku komunitetet serbi ofronë të drejta, po të njëtën kohë nuk dëmtohet funksionaliteti i shtetit të Kosovës. Është fjala për nivelin e tretë të pushtetit, atë kohë të cilët serbët e kërkonin mbrana për mbrana territorit të Kosovës, një lloj entiteti mbrana shtetit të pavarur të Kosovës. Dhe ky ka qenë takimi i dytë në Vjenë. Por mrekullia asaj kohës ka qenë që ka pas një kontekst ndërkombëtar të favorshëm, ka pas një vendosmëri të madhe ndërkombëtare që të mbyllet ky proces dhe nëse ka ndonjë Amerikani i cili unë mendoj që është meritor për pavarësinë e Kosovës, çka pak e përmendin në Kosovë, mendoj që është presidenti Amerikan George W. Bush, Bush i ri. Kur në Shqipëri veç e tha deklaratën që... Kur i cili në grup të... në G8 në atë kohë, është përplasë me Putinin për Kosovën, kur vazhdimisht Rusia kërkon të negociata shtesë dhe një proces pa fund, ka qenë realisht presidenti Amerikan George Bush, por ka qenë edhe vetë ambasadori Amerikan që është Jeff Hovenier, i cili ka qenë me neve negociatën e Vjenë, si përfaqësuesi i Amerikës, të cilët kanë qenë të vendosur që nëse për dy vite nuk ka pas marrëveshje, realisht të veprohet matutje dhe Kosova të lëviz drejt shpalljes së pavarësisë. Po, a ka pas një moment kur realisht ju dosh me bërtit ose nështa me thynë, në i sanë ato, po ka qenë gjithçka diplomatike në ato ku? Ka pas situata ku ne realisht kemë shu takimet, ku kemë dërprej takimet, ku jemi këthy në Prishtinë, ku jemi këthy për sëri në Vjenë, ka pas të shumë të. Zërshme ka qenë me shti fjallën pavarësi në dokument. Kush ka insistu realisht në shumë të, se të ke fundin në fund metet si pavarësi, po si dokument i iket përdorimit fjallës pavarësi të atisari? Po doj, atisari realisht e ka përshkru konstruktin, funksionin, qëllimin e një shteti sovran dhe të pavarur në propozimin e ti pa përmend fjallën pavarësi, po kur e ka prezentu këtë dokument para këshillit të sigurimit, me që ka qenë i mandatuar nga këshillit të sigurimit, aj atë bot, mandej, ka sugjeru që zhjidhja qëndrushme për Republikën e Kosovës dhe afat gjatë dhe në interes të paqës dhe stabilitetit, dhe të një Kosovë multietnike, edhe mbi gjitha në interes të popullatës shumicë, do duhet jetë pavarësia e mbikëqyrur. Që të rëgon kjo? Kjo të rëgon që
ne edhe në vjen kem operu me një situatë të paqartë, me parametra të fortë, po në fond kem rinje aty ku kem dashtë që venit jetë I pavarur, dhe u lësha situatën e njëjtë të sotshme, që nëse Zoti Kurti, qeveria, elita politikë në Kosovë, e thotë po procesit, e merë propozimin gjermano-francez vetëm si një kornizë për të hynë në proces, negocion me Vullnet, me vendosmëri dhe në interes të shtetit Kosovës, jam shumë I sigurt që do të thotë... Zonë Ugjaj, arsia pse u tërheka ka që, do më thonë, me vite vonë është për shkak që realisht këta që I kemë sot në negociata që në përfaqësojnë Zotni Kurti, Besnik Bislimi, nuk është që e kanë qatë përvojnë që e këni pas ju. Më dhe nga presëm që me pas situata të njajte edhe në këtu negociata ku kanë me pas tensione, a janë të pregaditën që kjo përfaqësues të aktual realisht për më përballë me qasi presione. E para që ka do duhi ta ketë Zoti Kurti parasysh është që ti besot dialogut. Qaj ta ketë një besim të plot që mund të arri në majët të malit, në fund të procesit, dhe ta nënshru një marveshje të madhe. E dyta, mendoj që në Kosovë ka nevojt që të ketë një loj konsenzusit më rrashëm politik për një tem të ti. Qësë po e shehalo që është në sprejtë? I cili nuk pëndodhë, nuk pëndodhë përshka këtë dhe mungesës të mungesës e vullnetit politik të vetë Zotit Kurti, së mendoj që do duhet të bisedohet ndrysh edhe me opozitën. Po për faktin që ne realisht jemi duke marrë me temat cilat janë relevante për qytetarin, por nuk janë relevante për shtetin e Kosovës. Dhe se treti, për shkak këtë faktit që në këto 2-3 vitit e fundit, edhe vetë Bashkimi Evropian nuk ka qenë interesuar që ta ofro një shpisi të rejë. Dhe unë ndoj që vetëm kjo se qëfar pëndodhë ku vetë fundit, me inisiativën franko-gjermane dhe me vendosmërinë amerikane, është një proces I ri cilin do duhet ne ta... E përmen e eksperiencën të posë parasysh se Besnik Bislimi nuk është që shquhet që ka qenë farë diplomati, ma dhe asë ministri a jashtë nuk shquhet për eksperiencë të madhe në diplomatësi. A ju mungan kësë qeveria realisht eksperienca në qësi procese që janë, që po e thunë jo dhe historike edhe të komplikune? Pa dhe shumë të që do tëtë, jo vëtëm që mungon eksperiencë, mungon edhe dhja bazike, si se cilën me në situatët të tila historike. Dhe unë kam përshtypjen që mbi gjitha janë duke lexuar gabimisht edhe serbin. Se këta po mendojnë që gabon Vučići dhe ne mund të përfitojmë politikisht prej Kosovës. Dhe janë ka sillën në politikë të jashtme dhe si viktimë. Dhe unë mendoj që kjo është qasje e gabuar, se Kosova nuk mund të pretendon në vitin 2022 që është viktimë në politikë të jashtme, se ne kemë triumfuar në vitin 99 në Rambuje, me konferencën e Rambujes, mbi Serbinë, duke bërë që t'jemi vendi I lirë. Ne kemë triumfuar në Vjenë, me planin e atisarit, duke arrit shpallin e pavarësisë. Dhe këto dyja kanë qenë dy kontrata tona para me perëndimin, dhe unë shoh planin gjermano-francez dhe iniciativën e re amerikane perëndimore për Kosovën, si një mundësi për të arrit një kontrat të tret me perëndimin, dhe si një mundësi për të mbyll shtetësin tonë dhe për të integru në strukturat euroatlantike. Do thotë, nëse ndodh andrasimi Kosovës në NATO, ne jemi më të mbrojtur, më të sigurt, edhe shtetësia jonë është e përhershme, sa që vja vlenë gjdo sakrificë. Pra, nënkuptohet sakrificë kjo që për menojnë njerë, si do mësat a votu së Albin Kurti, që është sakrificë e madhe me bo asociacionit. Është një varteme që realisht është e pashmangshme për me ikë asociacionit. Ne do doj të ulmi në negociata, ta shohmi mi se cili është plani franko-gjerman, si dhe me tash
është ofruar një dokument, po kur fillon procesi, ofruar në ashtë ma i qartë? Po, do të bëhet edhe publik, të ashe opinioni publik në Kosovë. Duhet të ashtrojmë pyetjen cilat janë interesat themelore të Kosovës, cilat janë qëllimet e matshme, çfarë rezultate konkrete mund kemi, dhe ne pun tjera s'kem për të regullu ndërkombëtarisht. Ne kemë vëdëm këtë temë, dhe këtë temë do duhet të mbyllë kjo klasë politike. Nëse brana vitit, këti vit ose tashmë? Këtë vjetë, përndaj, në 2022-ën mund të fillon. Ose është e mund pa mund shumë tashmë? Unë nuk e besoj që do të mund bëllë për disa javë. Në afri që do të zhatë, do të merë kohë dhe do të zhatë ma shumë. Na joshën pak me viza, thanë, ka 13-tetori mundet edhe në fund dull një aspekt shumë teknik. A menonin që ka qenë teknik, apo është realisht veç excuse për kërkesat që i ka bo deri tashtë? Bashkimi Evropian. Unë mendoj që çasjet që kanë ndjek jo Bashkimi Evropian, po çasjet që kanë ndjek disa shtete anëtare është e padrejtë, është e papranueshme. Edhe është e gabuar me lidh dialogun me liberalizim të vizave. Dhe e kanë godit procesin, vend se ta ndihmonin, se nëse do të kishte një rezultat tjetër, nëse do të kishte një vendim pozitiv, jam i sigurt që edhe shoqënia në Kosovë do të ishte më relaksuar, edhe Kurti si kryeministri do të ishte më triumfues, dhe ndoshta do të kishte një disponim tjetër edhe për dialogun, por natyrisht që e ka ndërlidh, dhe është i padrejt, është i papranueshëm. Dhe unë kam thënë kolegëve të mi në disa qytete, evropiane gjatë 2022-ës, se kam pa tendencën këgjë herët që është pa drejtë. Pra e minoni që a mund me përmirësu të ashtë këtë gabim, se nëntor pritet edhe me pasat takime tjera për vizat. A ka një farë shprejse? Apo është keq mjë tonë qytetarëve shprejse që kanë më liberalizu vizat, ose ka më marrë vendimi për liberalizim si vjetë? Po, mendoj që ujrat mund të stohën në samitin e radhës në Berlin, në procesin e Berlinit. Dhe mund të marrë drejtim procesi nëse Zoti Kurti fol direkt me Macronin dhe dhe duhet të bisedon me Macronin. Dhe për tej një vendimit cilë na kemi jetik për liberalizim të vizave, dhe duhet një angazhim gjermano-frances për Balkan të përdoret në këtë kohë. Me që liberalizimi viza mund tjetë ndoshta vendimi madhi fundit për një kohë në raport me talmen evropianët Kosovës dhe të Balkanit, me që në ditë të fundit, fjale e zgjerim nuk përdoret ma në kryqytetit kryesuarët e bashkimit evropianë. Qa e kanë zavëncu? Do të të vëtëm e seshe deklaratën e fundit të komunitetit politikë evropianë, aty thuhet që shtetet e para antare mund të antarësohën në Bashkimin Evropian tek pas vitit 2030. Gjatë kësaj kohës e më negociata parafrime? Gjatë kësaj kohës dhe të mund ketë hapje mbyllit kaptinave, Kosova mund të merë edhe statusin e kandidatit nëse leviz në dialog me një shpeci komplet të re, por zhërim Evropian, antarësime në Bashkimin Evropian, që shumë ka mendu që të pakën malizim mund të leviz, apo Shqipëria mund të viz, apo Maqedonia e Verit mund të viz, nuk do ndodhen. Një qështë që është maherët para planit Franco-Gjerman, ka qenë një letër që kanë nënshkru presidenti dhe më kancelari Gjerman dhe presidenti francez, të cilë një dërgojnë Kurtit të bëhet publike. Ato i thutë një farfjalie të presin vendime të rana. Po, shkora zi përmenet edhe qështja e zbatimit vendimeve gjithësore të Kosovës me thekst veçan Deçanit. Për i me klasa politike, tasha dhe opozita, kanë gabu që deri sot nuk janë zbatuat vendim. Unë dhe që nëse se cili prej nesh i referohet gjukatës kushtetusë, kër ne flasmi për asociacionin për komunat me shumit sërbe, që ne kërkojmë që zbatuat ajtë qëndrim që ka do gjukatë kushtetusë dhe të mos dilet prej ati vendimit të gjukatës kushtetusë, nëse ne i referohme i këti faktit, do duaj po ashtu të respektojnë vendimin e gjykatës kushtetuese në raport me manastirin e Deçanit,
Dhe këtu mendoj që është përgjegjësi e Zotit Kurti, po është përgjegjësi edhe jonja. Si opozit që t'jemi qartë në temat të tila. Pra, ka një farë hipokrizie politike që do vendime më zbatu, pra për shtë njëtë atë gjykatë? Ne kem kriju në këtë vend një klim politike në këto 7 vitet e fundit, që nënshkrujmë marrëveshje ndërkombëtare dhe nuk i respektojmë marrëveshje ndërkombëtare. Dhe me dhe që kjo për një shtetë serios e damton shumë kredibilitetin. Ma dhe asë vendimet e gjykatës vetë. Na nuk kem respektu marrëveshjen për asociacionin për puthje me vendimin e gjykatës kushtetuese. Ne kem bloku për disa vite demarkimin e kufirit me malin e zinë fond të kem votue, po tash nuk përna kryin punë, se është shumë vënë. Kryeministri Hoti ka nënshkru marrëveshjen e Washingtonit dhe përveç njohjes e Izraelit. Asnjë element tjetër të marrëveshjes së Washingtonit nuk e respekton Republika Kosovës, duke përfshi edhe nismën e Ballkanit të hapur, ku Kosova obligohet që të respektojë një nismë të tillë, se formalisht ne jemi pjesë e Ballkanit të hapur sipas marrëveshjes së Washingtonit. Sonja dhe zotrinj, mirë se erdhët në ceremoninë në shkrymit të marrëveshjeve dy paqe dhe tre paqe të Ballkanit të hapur, do doja të ftoja. Dhe nëse një vend në nënshkruan marrëveshje ndërkombëtare, nëse një vend në nënshkruan marrëveshje me Serbi, dhe tani i përzgjedh në mënyrë selektive, sikur se të ishte një tavolinë suedeze, se çka na pëlqen si shije politike dhe nuk na pëlqen si shije politike, unë mendoj që nuk i takon gjeografisë evropiane. Në Evropë, shtetet serioze i respektojnë marrëveshjet dy palëshe, i respektojnë marrëveshjet ndërkombëtare, i respektojnë vendimet e gjykatave kushtetuese. Për te Evropës, në lindjet mesme në Afrikë, një listë gjatë shteteve të cilat nuk lodhen, por hynë në raporte kontraktuale. Pashmangshëm e përmend edhe Ballkanin e hapur, pra është një farë qëndrimi që dhe LDK dhe PDK janë praktikisht kundër Ballkanit hapur, përfshi edhe vetëvendosjen. A i kitë zashme me kanë pro? Unë e shohë dialogën me Serbi si platform për të arrit njohin e ndërselt, për të përmbyllë shtetsin tonë. Ballkanin e hapur e shohë si një platform për të kriju një blok homogen, shqiptar në Ballkan. Me që në pikpamin time, egzistojnë tri shoqëri shqiptare paralele në Ballkan, një në Shqipëri, një në Kosovë, një në Maqedoninë e Veriut, për shkak të sistemit politik, për shkak të kohezionit ekonomik, për shkak të kohezionit medial dhe kulturor, dhe në një kohë kur Ballkani është në një gjendje të status quo-s, kur gjërat po qëndrojnë në vend, një blok homogjen shqiptar në Ballkan, një ndërveprim brada për branda shqiptar, edhe ekonomik, edhe politik, edhe social, edhe kulturor, mendoj që do të ishte interesat të Kosovës, të Shqipërisë dhe të shqiptarëve të Maqedonisë, me që kombi është një kategori historike, është një kategori politike, është një kategori emocionale, por shoqërit janë fenomene dinamike, dhe një blok homogen politikë shqiptarë do të ishte një interes të Kosovës, të Shqipërisë, të Maqedonisë, po ashtu edhe të rëndësishme bashkëpunimin ekonomik rajonale në një kohë të krizës, dhe nuk mendoj që sovraniteti Kosovës determinohet
nga pjesëmarrja apo non apo jo pjesëmarrja me një organizat, me një grup jo formal të shteteve, sikurse është Ballkani i Hapur, se nuk është as organizat. Atëre ftojmë ministrin e minerat të Republikës Serbisë, dhe gjithashtu zëvendësin ministrin dhe ministrin e infrastrukturës. Zëvendës kryeministrin dhe ministrin e infrastrukturës dhe energjisë së Shqipërisë, zonjën Belinda Balluku, të nënshkruajmë marrëveshjen për bashkëpunimin në fushën e minerave dhe energjisë. Për mu si ministrë jashtëm, e baj dallimin e qartë që kanë organizatat, institucionet multilaterale dhe grupimet jo formale. Ballkani i Hapur është sikur se G7 si sot është një grup jo formal i shteteve, ku shtetet anëtare mund të takohen, mund të nënshkruajnë marrëveshje bilaterale, mund të pajtohen, mund të mos pajtohen, por më shumë kam qenë prej fillimit i thari asaj që do të duhej Kosova të shkojnë në tavolinë, ta pyet kryeministin Rama, ta pyet kryeministin Malit Zi të Maqedonisë së Veriut, dhe të thotë që ne jemi shtet sovran dhe i pavarur, dhe duam të trajtohemi si shtet. Dhe kur ulesh në tavolinë e përcaktuar mënyrë se si trajtohesh, po kohëve të fundit duket që ka debate se si procesi i Berlinit, Ballkani i Hapur, dhe kjo ideja e komunitetit politik evropian e shpallur nga presidenti francez Macron, edhe zhërimi evropian të jenë komponente të cilat koordinohen, përbashkohen dhe janë një kornizë vetme. Dhe një çështje në shtaj fundit është se i përket, e më i men para 5-6 muaj kërrujnë më bënë intervjisë për në këtë zyre, kemi folë për qysh opozita aktuale realisht nuk duhet më silë si vetë vendosja kur ka qenë opozitë. Atë ko kemi diskutu shumë ma gjatë për qështën e asociacionit. Apo menon që realisht opozita aktuale është karshet, është më bëni farloj verzioni i vetë vendosjes. Tu i bojkotu takimet, tu mos marë pjesë aktive në qëtë politike në jashtme, pra apo rezikon që kjo opozit me e bo qatë gabimin që kemi thonë para 6 muve që sërshdosh me e bo. U bo një farë vetë vendosje. Unë nuk mendoj që du të të Partia Demokratike Kosovës apo kolegë në subjekte tjera politike do të duhet të emitojnë dhe do të emitojnë vëdhën. Absolut jo. U mendoj që na në raport me levizin dhe vendosje jemi në opozit, po ne jemi superior moralisht dhe politikisht me kontributin që këmë da për këtë vend. Në një fazë historike të vendit, dhe opozita do duhet të sillet në përputhje me trashëgiminë e saj politike, rolin që ka pasë Kosovë, por edhe idenë që jemi parti nacionale dhe si parti nacionale ne shërbim interesit shtetëror. E di që kryeministri Kurti nuk po le shumë hapësirë për të kriju një konsenzus, por jam i bindur që nëse do të hynë në proces, do të ketë nevojë edhe për opozitën, ndërsa opozita do t'ju thotë po parimisht çdo takimi që kërkon Albin Kurti për punë të dialogut, por në takim do t'a ngrit pyetjen se si ai e sheh dialogun personalisht, nësi jo më ftoni në takim, në thamë, ok, në regull, si për sheti, fillimisht, qka pret ti prej dialogut, qka pret ti prej neve në dialog, si Parti Demokratike e Kosovës, dhe qka pres me nëzë bashku prej partnerve tanë përëndimur në dialog. Nëse ndërmarja franco-gjermane dhe vendosmëria amerikane është serioze, duhet të bashkëpunojmë. Nëse nuk është serioze, edhe nuk mendoj që jam vlen të shihmi sa për të pa dhe për të bërë një foto. Së një u gjaj shumë falem derit për kohën.